Manastiri i Parmës, pjesa e 6. Po, e pash, mendoj, duhet ta qelloj me do mos. Dhe e futi këtë plumë të dytë në grykën e pushkës. Dëgjoj atëherë dy shkreje fare pranë pemës së tij dhe, po në atë kohë, vuri re një kalorës me uniformë mavi që po i kalonte përpara me të katra, duke u drejtuar nga e djathta në të majtë. Nuk është as 3 hapa larg, mendoi Fabrizioja. Dhe në këtë largësi, jam i sigurt që s'më shpëton. E ndoqi me kujdes kalorësin me grykën e pushkës dhe, më në fund, e hoqi këmbëzën. Kalorësi ratok me kalin. Heroi ynë, që pandete se ishte për gjah, u sul gjithë gaz dhe rëmbente gjahun e rrëzuar. Kur ishte gati duke e qikur kalorësin armik, që ju duk se ishte në të dhënë shpirt, dy kalorës prusian u vërtitën mbi të me një shpejtësi të pabesueshme që t'i binin me shpatë. Fabrizioja u dha këmbëve me sa fuqi kishte dhe, që të mundte të ikte më shpejt, e flaku edhe pushkën. Kalorësit prusian nuk ishin as 3 hapa larg tij, kur ai arriti në një lisnaj me lisa të rinj, jo më të trashë se krahu dhe fare të drejtë. Këta lisa të vegjël i ndalën për një çast kalorësit, por prap ata mundën të kalonin dhe zunë sërish ta ndiqnin tani Fabricion në një lirisht. Sërish ju afruan aq shumë sa mente e arritën, kur ai rrëshqiti u fut midis 7-8 drurëve të mëdhenj. Në atë çast, mend ju përcëllua fytyra nga flaka e 5-6 pushkëve që u shkrehën mu përpara syve të tij. Fabrizioja u li kokën. Kur e ngriti, u ndodh ballë për ballë me tetarin. E vrave tëndin? E pyeti tetar Obri. E vrava, po humba pushkën. Pushk gjen sa të duash. Qenke djali zoti. Megjithë që dukesh pak e leshtë, nuk të shkoj kot dita, kurse këta këtu i lanë t'u iknin ata të dy që ta ndiqnin e të vinin drejt e mbi këta, ndërsa unë nuk i shihja. Tani është puna të ikim sa më parë. Regjimenti duhet të ndodhet ndonjë gjysmë çerek lege që këtej, dhe e keqja është se kemi për të kaluar një cop livadh ku mund të na vënë midis dy zjarresh e asnjë nga ne të mos mbetet i gjallë. Duke folur kështu, tetari ecste me të shpejt në krye të 10 ushtarëve të tij. 200 metra më tutje, tek po hynin në atë cop livadh që e kishte zënë në gojë aty më parë, takuan një general të plagosur që e mbante adjutanti i tij dhe një shërbëtor. Do të më jepni 4 ushtar, i tha ai tetarit me zë të shuar. Duhet të më shpije në ambulancë, më është thyer këmba. Shko qërohu ti dhe gjithë generalët, ja ktheu tetari, që të gjithë ju e tradhtuat sot perandorin. Si? Shfryu generali i gjindosur. Kundërshtoni urdhrat e mi? A e dini se unë jam generali Konti B, që komandon divizionin tuaj? E foli kështu sa mundi. Adjutanti u hodh mbi ushtarët. Tetari ja nguli bajonetën në krah, pastaj iku me ushtarët e tij duke shpejtuar hapin. Dhënë Zoti të bëhen cop që të gjithë, si ti, shfrynte e shante tetari me vete, duke shkuar udhës, pispillaqet e mallkuar, të shitur që të gjithë te burbonët, tradhtar të perandorit nga i pari gjerë tek i fundit. Fabrizioja dëgjonte me zemër të dredhur këtë akuzë të tmerrshme. Aty nga ora 10 e mbrëmjes, skuadra e arriti regjimentin në hyrjen e një fshati të madh që përbëhej nga shumë rrugica fare të ngushta. Po, Fabrizioja vuri re se tetar Obri përpiqej si të mos i fliste asnjë oficeri. S'është e mundur të shkoj më tutje, thirri tetari. Të gjitha rrugicat ishin plot me këmbësori e sidomos me arka, artillerie e me qerre. Tetari u fut në hyrjen e 3 prej këtyre rrugicave. Si bënte ndonja 20 hapa, detyrohej të ndahlej. Që të gjithë shfrynin dhe e shanin e ishin të gjindosur. Sigurisht që edhe këto i komandon ndonjë tradhtar. U shkreh tetari. Sikur armiku të ketë aq menca të rrethoj fshatin, që të gjithë ne kemi për të rënë në robër si qena. Eja një pas meje, djema. Fabrizioja vështroi. Me tetarin nuk ishin më veç se 6 ushtar,
Nga një portë e hapur, hyn në një obor të madh. Nga obori, kaluan në një ahur, deriçka e të cilit I nxorën në një kopsht. Për një çast, mbetën të çakërdisur duke mos ditur nga t'ja mbanin, po më në fund, si hodhën një gardh, u gjendën në një arë të madhe të mbjellë me hejt. Në më pak se gjysmë ore, të udhëhequr nga britmat dhe nga zhurma e mbytur, dolën në rrugën e madhe Matan Shatit. Hendekët e kësaj rruge ishin mbushur me pushk të hedhura. Fabrizioja zgjodhi e mori njërën prej tyre. Po ndonë se shumë I gjerë, rruga ishte aq plot me të ikur e qere, aq sa një gjysmë ore, Tetari dhe Fabrizioja mezi bëm 500 hapa përpara. Thoshin se kjo rrugë të çonte në Charleroi. Kur sahati I madh I fshatit ra 11, Tetari u thirri shokëve. Le t'i bien përsëri përmes arave. Tani, skuadra përbëhej vetëm nga 3 ushtar, nga Tetari e nga Fabrizioja. Si u largua ndonjë çerek lege prej rrugës kryesore, njëri nga ushtarët u hodh e tha: "Unë s'mundem më." "As unë," tha një tjetër. E dim," u aktheu Tetari, "që të gjithë të këputur jemi, mezi qëndrojmë në këmbë, po bëni si t'ju them unë dhe keni për të mbetur të kënaqur." Ai vuri re një 5-6 pemë gjatë një hendeku të vogël, në mes të një are shumë të madhe me grur. "Të shkojmë tek ato pemë," u tha atëherë ushtarëve të tij. "Shtrihuni këtu," shtoi kur arritën në vend. "Dhe kini mendjen të mos bëni fare zhurmë. Përpara se të biem në gjumë, kujt nga ju I ndodhet bukë?" "Mua," tha një ushtar. "Ma jep këtu," tha Tetari, si ndonjë mësues kur u flet nxënësve në shkollë, dhe e ndau bukën në 5 pjesë, duke mbajtur për vete copën më të vogël. "Një çerek ore përpara se të gdhihet," tha pastaj duke ngrënë, "do t'ja bëj kaloria armike. Nuk duhet I lëm të na bëjmë fërtele me shpata. Një I vetëm është I vajtur kur ka kalorim pas shpine në një fushë të madhe si kjo, kurse 5 veta mund të shpëtojnë. Qëndroni të bashkuar fort me mua. Mos shtini veç se kur të jeni të sigurt se plumbi s'ka për të shkuar kot dhe ju siguroj se nesër mbrëma do t'ju kem shpon që të gjithëve shëndoshe mirë në Charleroi." Tetari I zgjoi një orë përpara se të gdhihej. U tha të mbushnin armët. Në rrugën kryesore, zhurma ishte e pareshtur, kishte zgjatur gjithë natën. Ishte si oshëtima e një rëkeje të largët. "Po ikin si vend që I kanë vënë përpara," I tha Fabrizioja Tetarit me një pamje të pafajshme. "Pushoti Çilimi, mos fol shumë." I ambylli gojen Tetari I zemëruar. Dhe të 3 ushtarët, që bashkë me Fabricion përbënin gjithë ushtrinë e tij, e pan një herë të rinat heroin ton, sikur ky të kishte nxjerrë nga goja ndonjë blasfemi. Kishte fyer kombin. "Po kësaj, ç'i thua?" mendoi Fabrizioja. "Këtë e kam vënë re në Milano, te nën mbreti. Francezët nuk ikin, jo. Këtyre nuk lejohet t'u thuash të vërtetën kur ajo e lëndon sendrën e tyre kombëtare. Po se u zemërokan ata, e marrkan inat, mua aq më bën. Dhe kjo u duhet treguar sa më parë që ta marrin vesh mirë." Po ecnin gjithnjë, një 500 hapa më tutje, nga ajo rokete ikurish që mbushnin rrugën kryesore. Një leg më tutje, Tetari dhe ushtarët ka përcyer një rrugë që shkonte e bashkohej me rrugën kryesore, e në të cilën që në shtrirë shumë ushtar. Fabrizioja bleu një kalë mjaft të mirë, I cili I kushtoi 40 franka, dhe midis gjithë shpatave, hedhur në 2 anët e udhës, zgjodhi me kujdes një shpatë të madhe, të drejtë. Me që u dashka goditur me maj siç thon, mendoi, kjo është më e mira nga të gjitha. Është tamam shpata që më duhet. I pajisur në këtë mënyrë, e ngau kalin me të katra dhe nuk vënoi të arrinte Tetarin që kishte shkuar përpara. U klekos mirë e bukur mbi yzengji. Dorën e majt e hodhi mbi këllëfin e shpatës së drejtë dhe I tha të 4 francezëve: "Ajo turma atje në rrugë që ua ka mbathur këmbëve e s'di nga ikën, duket si një kope me dhen." Po, megjithqë Fabrizioja e nënvizoi sa mundi fjalën vend, shokëve të tij, as që u kujtoi fare tani se qenë zënë me të aty një orë më parë, pikërisht për këtë fjalë. Dhe këtu duket një nga kontrastet mes karakterit italian dhe atij francez.
Karakteri francez është padyshim karakteri më fatlum. Rrëshqet mbi ngjarjet e jetës dhe nuk mbani natë. Nuk do ta fshehim as pak që Fabrizioja u kënaq sa më s'ka nga vetja, që e tregoi trimërinë e vet, duke u folur në atë mënyrë përbuzëse e duke theksuar aq herë fjalën në dhen. Ecnin duke kuvenduar. 2 lega më tutje, tetari, i çuditur për herë më shumë që s'po dukej akoma kaloria armike, i tha Fabricios. Ju jeni kaloria jon. Suluni me të katërt tek ajo fermë mbi atë breg të vogël. Pyeteni të zotin e fermës, a mund të na shes Gjisendi për të ngrënë? Ja shpjegoni mirë veç se jemi vetëm 5 veta. Po nguroj, paguajini 5 franga nga xhepi si paradhënie dhe të jeni të sigurt se si të hamëngjesin kemi për t'ja marrë patjetër skudin. Fabrizioja e vështroi drejt në sy tetarin dhe, duke vënë re tek ai një vendosmëri të patundur dhe një epërsi morale, u bind. Të gjitha u zhvilluan ashtu siç e kishte parashikuar krye komandanti, vetëm me këtë ndryshim. Fabrizioja nguli këmbë që të mos ja merrnin të zotit të fermës ato 5 frangat të cilat ja kishte para paguar. Parat janë të mijat, u tha ai shokëve, dhe nuk paguaj për ju, po për taxhin që i dha kalit tim. Fabrizioja e shqiptonte aq keq frëngjishtën, saqë shokëve ju duk sikur në ato fjalë fshihej një tonë përsie. U prekën rënd dhe, prej asaj minute, në mendjen e tyre u përgatit një duel që do të shpërthente aty në të ngrysur të asaj dite. U dukej shumë ndryshe nga vetja dhe kjo i lëndonte më tepër, kurse Fabrizioja, përkundrazi, filloi të ndjente për ta një miqësi të madhe. Kishin 2 orë që po ecnin pa bërë fjalë, kur tetari, duke vështruar nga rruga kryesore, thirri me një hovë gëzimi. Ja regjimenti. Pas pak arritën te rruga. Po me det, rreth shqiponjës nuk ishin as 200 ushtarë gjithsej. Syri i Fabricios nuk vënoi të vinte re aty që i largjeshën. Ajo ishte në këmbë, me sy të skuqur nga lotët dhe, kohë më kohë, fillonte të qante. Po sido që i hapi syt e i bëri 4, duke i rrotulluar nga të gjitha anët, Fabrizioja nuk e pa gjëkundi bukuroshen, pelën e qilargjeshës dhe karron e saj. Mi grabitën, mi vodhën, mi morën, thiri qilargjesha, duke u përgjëruar vështrimeve të heshtura të eroi ton, i cili, pa hapur gojë, kërceu nga kali, e hoqi për freri dhe i tha qilargjeshës: "Hipni." Ajo spriti që ai t'ia thoshte 2 herë. Mi shkurto pak ky zëngjit, ja bëri. Si zuri vend, mirë e bukur mbi kal, zuri t'i tregonte Fabricios gjithë të këqijat e asaj nate. Pas një tregimi tepër të gjatë, saqë s'kishte të mbaruar, po që heroi ynë e dëgjoi me vëmendje të madhe. Megjithse, nuk kuptonte asgjë, vetëm sa e dëgjonte nga goja një gruaje për të cilën ushqente një miqësi të përzemërt. Ajo shtoi, dhe cilët mi bën të gjitha këto të zeza? Cilët më grabitën, më rrahën, më rënuan? Francezët. Si, nuk qenë armiqt? Pyeti Fabrizioja me një pamje të padjallëzuar që e bënte magjepsëse fytyrën e tij të bukur, të zbehtë e hije rënd. Sa budalla që je, o vogëlushi im i shkret, i tha qilargjesha me lot në sy e me buzë në gaz. Dhe prap, sa i lezetshëm që je. Dhe ja, kështu siç e shihni, ja hoqi prusianit që i ra në pjesë dhe rrezoi nga kali përdet të vdekur, tha tetar Robri, i cili, në mes të asaj rrëmuje të përgjithshme, u ndodhi rastësisht pranë kalit që i kishte hipur qilargjesha. Po është krenar. Po, pa më thuaj, si quhesh? I tha prap tetari. Se fundi i fundit, në u dash të jap raport, dua të përmend. Quhem Vazi, u përgjigj Fabrizioja, duke marrë një shprehje të çuditshme. Dua të them Bulo, shtoi me një herë, duke e ndrequr fjalën me të shpejtë. Bulo ishte emri i shënuar në fletën e udhëtimit që ja pati dhënë gruaja e rojtarit të burgut R 2 ditë më parë. Ai e kishte studiuar me kujdes, në udhësipër, se tani i kishin filluar t'i vinin mend e t'ia vinte gishtin kokës. Përveç fletës së udhëtimit të husarit Bulo, ai ruante me kujdes dhe pasaportën italiane, falë së cilës mund të thosh se quhej Vazi e se ishte tregtar barometrash. Tek ishte duke u menduar e thoshte me vete,
Duhet të mos harroj që quhem Bulo, se ndryshe ka rrezik të bie prap në burg. Tetari dhe Qilargjesha kishin këmbyer shumë fjalë duke folur për të. Mos më quani kurioztare dhe mos e merrni për të keq, i tha Qilargjesha, duke i folur tani me ju dhe jo me ti. Do t'ju bëj disa pyetje, po vetëm për të mirën tuaj. Kush jeni në të vërtet? Aty për aty, Fabrizioja nuk u përgjigj, dhe ai e shihte se s'kishte për të gjetur dot kurrë miq më besnik e më të mirë se këta për t'ju kërkuar një këshill, dhe kishte nevojë të ngutshme të këshillohej. Tani do të hyjmë në një qytet të fortifikuar. Guvernatori do të di kush jam unë, dhe e poqese nga përgjigjet e mia, do të merret vesh që nuk njoh njeri në regjimentin e 4 të husarëve ku bëj pjesë sipas uniformës që kam veshur, sigurisht që burgu më pret. Si shtetas austriak, Fabrizioja e dinte gjithë rëndësinë që i duhej dhënë një pasaporte. Antarët e familjes së tij, sido që ishin me partinë fitimtare, kishin gjetur belan kush e di sa herë për shkak të pasaportave të tyre. Prandaj, ai nuk u mërzit as pak nga ajo pyetje që drejtoi Qilargjesha. Po, me që para se të përgjigjej, përpiqej të gjente ato fjalë frëngjisht që mund t'ia shprehnin sa më qartë atë që donte të thoshte, Qilargjesha e shtyr nga një kureshtje e gjallë, e cila bëhej edhe më e paduruar nga heshtja e tij, shtoi me qëllim që ta nxiste të fliste. Tetar robri, dhe unë do t'ju japim këshilla të mira se si duhet që të rregulloheni. Për atë jam i sigurt, u përgjigj Fabrizioja. Unë quhem Vazi dhe jam nga Gjenova. Ime motër, që është e bukur si yll, ishte martuar me një kapiten. Meqenëse unë nuk jam më shumë se 17 vjeç, ajo më kishte thirrur pranë saj që të kisha mundësinë ta shija Francën dhe të hapja syt e të mësoja shumë gjëra. Po si nuk e gjeta në Paris dhe duke ditur se ndodhej në këtë ushtri, erdha këtu dhe e kërkova nga çdo anë, pa e gjetur dot. Ushtarët, të çuditur nga theksi im në të folur, më arrestuan. Me që më duheshin mjaft të holla, i dash mjaft xhandarit, i cili më pajisi me një fletë udhëtimi, me një uniform dhe më tha: "Ik dhe beto mu se nuk ta përmendesh kurrë emrin tim." "Si quhej?" pyeti Qilargjesha. "I u betova se nuk ta përmend," tha Fabrizioja. "Ka të drejtë," ndërhyri tetari. "Xhandari është një maskara, po shoku nuk duhet t'ia tregoj emrin." "Po ai kapiteni," burri i motrës suaj. "Si quhet?" "Po t'ja di emrin, mund ta kërkoj me ta gjejmë." "Telie, kapiten në regjimentin e 4 të husarëve," u përgjigj heroi ynë. "Do me thënë," e mori fjalën prap tetari, duke u treguar impret. "Kur dëgjuan atë theks të huaj që kishit ju, ushtarët ju morën për spion, apo jo?" "Ah, ç'fjalë e poshtër," thirri Fabrizioja dhe syt i lëshuan shkëndija. "Dhe kujt ja than këtë?" "Mua, që e dua aq shumë perandorin dhe francezët. Ajo që më ka lënduar më tepër se çdo gjë tjetër, ka qenë pikërisht kjo fyerje." "Këtu s'ka asnjë fyerje, dhe gaboheni kur mendoni kështu. Dyshimi i ushtarëve ishte fare i natyrshëm," tha rënd tetar Obri, dhe filloi t'i shpjegonte me shumë hollësi të tepërta se pranë ushtrisë duhet të bësh pjesë në ndonjë repart e të mbash një uniform, se, ndryshe, është fare natyrshme që t'ju marrin për spion. Armiku na dërgon kush e di se sa të tillë, në këtë luftë që të gjithë tradhtojnë. Këto fjalë ja hoqën Fabricios perde nga syt, më në fund, dhe, për të parën herë, e kuptoi se për të gjitha ato që i kishin ngjarë brenda atyre 2 muajve, e kishte fajin ai vetë. Por ky djalë duhet të na i tregoj të gjitha, njën nga një, nguli këmbë Qilargjesha, kureshtja e së cilës ishte tani në kulm. Fabrizioja u bind. Kur mbaroi, Qilargjesha i u kthye tetarit dhe i tha me një pamje të rëndë e me ton serioz: "Fundi i fundit, ky djalë nuk është as pak ushtarak. Ne do të hymë në një luftë të keqe tani që u thyem e u tradhtuam." "E përse të lër këtu kockat ky shkret, kështu, fare kot se koti?" "Sidomos," tha tetari, "kur nuk di as të mbush pushkën, as në 12 kohë, sipas rregullores e sipas qejfit. Ja mbusha unë pushkën me të cilën e shtriu të vrarë për dhea të prusianin." "Le, të gjitha e të gjitha,
po ky e tregon kujdo para që ka, u hodh e foli që largesha. Por sa të largohet nga ne, kam për t'i qëruar të gjitha. I pari nën oficer kalorie që do të takoj, shtoi tetari. Ka për ta marrë në skuadronin e vet që të përfitoj prej tij. Të pi me paratë e këtij, e mbase do ta rekurtojmë për armikun, se që të gjithë tradhtar janë. Më mirë të hyj në regjimentin ton. Ah, jo tetar, ju lutem shumë, u hodh dhe tha me rrëmbim Fabrizioja. Aty nuk mund të hyj, e ka më lehtë të shkoj kaluar. Pastaj as pushkën si ta mbush. Kurse Kalin, siç e pat dhe vet, di ta manovroj siç duhet. Fabrizioja u kënaq shumë dhe e ndjente veten krenar për këto fjalë që tha. Nuk do t'ua tregojmë fill e përpe lexuesve tan diskutimin e gjatë që bëri tetari me Qilargjeshën për fatin e ardhshëm të heroit ton. Fabrizioja vuri re se, duke diskutuar, ata të dy i përsëritën 3-4 herë të gjitha hollësitë e historisë së tij. Dyshimet e ushtarëve, xhandarin që i shqiti një fletëllëtimi dhe një uniformë, mënyrën se si, një ditë më parë, mori pjesë në përsjedhjen e marshalit, si e pa perandorin të kalonte me të katra, si ja përlan Kalin e kështu me radhë. Me një kureshtje vërtet prej gruaje, Qilargjesha kthehej pareshtur e fliste për mënyrën se si e kishin përlar Kalin, atë Kal të mrekullueshëm që ajo vet ja kishte zgjedhur e i kishte thënë ta blinte. Do me thënë, a ndjeve se po të kapnin nga këmbët, pastaj të tërhoqur me ngadalë nga prapa, përmbi vithet të Kalit dhe të lëshuan dengur për dhe? Kështu? Pse e përsërisim kaq herë një gjë që ne e dim fare mirë, që të tre, thoshte me mendjen e tij Fabrizioja. Ai nuk e dinte ende se në Francë njerëzit e thjesht përpiqen pikërisht në këtë mënyrë se mos u shkrep në kokë ndonjë mendim i ri. Sa para ke me vete? E pyeti papritmas Qilargjesha. Fabrizioja nuk nguroi t'i përgjigjej. Ai kishte besim të plotë në ndershmërinë dhe në fisnikërinë e shpirtit të kësaj gruaje. Pikërisht në këtë fisnikëri shpirti qëndronte vetia më e bukur e Francës. Mund të më kenë mbetur gjithsej një 30 Napoleona Flori dhe një 80 skude 5 frangëshe. Atëherë shpëtove, thirri Qilargjesha. Largohu sa më parë nga kjo ushtri e shpartalluar. Hidhu më njanë dhe merr të parën rrugë pak a shumë të lirë që të gjesh në të djathtë. Ngaje Kalin sa të mundësh, duke larguar për herë më shumë nga ushtria. Në rastin më të parë, bli rroba civile. Kur të ndodhesh 8-10 lega larg dhe kur të mos shohësh më ushtar, hipi karrocës së postës dhe shkoj të shlodhu një 8 ditë në ndonjë qytet të mirë dhe ha biftek sa të marrësh veten. Por shiko, mos i thuaj njeriu që ke qenë në ushtri, se përndryshe, xhandarët do të marrin për dezertor, megjithse je shumë i dashur dhe i lezetshëm. Djali im, nuk je akoma aq dinak sa të dish të përgjigjesh xhandarëve. Sa po të veshësh rroba civile, grise e bëje cop fletëllëtimin dhe merr prap emrin tënd të vërtet. Thuaj se je vazi, po që nga të thot se vjen, pyeti pastaj tetarin. Nga Cambrai mbi Shelta, është një qytet i vogël e i qetë. E di, aty ka një katedrale. Aty është edhe statuja e Fenelonit. Tamam kështu, filloi prap Qilargjesha. Dhe mos thuaj kur që ke qenë në betejë. Mos e përmend fare bë dhe as atë xhandarin që të shiti fletëllëtimin. Kur të duash të kthehesh në Paris, shko në fillim në Versailles dhe kalo barrierën e Parisit që është nga jo anë. Gjoje si kur je duke u endur andej, duke ecur më këmbë si ndonjë që ka dalë shëtitje. Napoleonat që ke, qepi në pantallonat dhe shiko, ki mendjen, kur ke për të paguar gjësendi, mos i trego kur të gjitha parat. Nxirr vetëm aq sa duhen për të paguar. Më vjen keq e më pikon në zemër se e di që do t'i rrëmbejnë të gjitha e do të lëm pa një dhjetësh në xhep. Si do të bësh atëherë o i gjor, me xhepin vosh, ti që s'di si të sillesh e si të vërtitesh. Dhe Qilargjesha foli ashtu gjerë sa u lodh. Tetari mbështeste të gjitha fjalët që thoshte, duke tundur kokën pareshtur, pa gjetur dot shteg e mënyrë për ta marrë fjalën. Befas, turma që mbushte plot e për plot rrugën kryesore, shpejtoi hapin në fillim dhe pastaj, sa çele mbyll syt, hodhi hendekun e vogël që shtrihi nga e majta gjatë rrugës
dhe zuri të ikte me vrap nga sytë këmbët. Kazakët, bërtisnin nga çdo anë. Merre kalin, thirrri Qilarxhesha. Në asnjë mënyrë, ja ktheu Fabricioja. Shkoni, largohuni me vrap. Ju a kam falur. A doni t'ju jap se ju duhen për të blerë sërish një karo? Gjysmat e të hollave që kam lënë janë tuajat. Merre kalin të them, i thirrje e zemëruar Qilarxhesha dhe po matej të zbriste, kur Fabricioja nxorri shpatën. Mbahuni fort, i bërtiti duke i rënë Kalit 2-3 herë me shpatën për së gjeri. Kali mori vrapin duke ndjekur të ikurit. Heroi ynë vështroi rrugën kryesore. Një çast më parë, aty ishin mbledhur tok me tok 3-4 mijë veta, mos i fshatar që shtyn njëri tjetrin në një procesion. Pas fjalës kazakët, ai nuk pa aty asnjë përbe. Të ikurit kishin hedhur shapka, pushk, shpata e të tjerë. Fabricioja, i çuditur, hipi në një ar. Më të djathtë rrugës që vinte nga 20-30 këmbë më lart nga udha. Vështroi rrugën që shtrihej përpara e prapa, vështroi fushën, por nuk pa asnjë gjurmë kazakësh. Njerëz të çuditshëm këta francezët, mendoi. Pastaj tha, me që më duhet të shkoj nga e djathta, pse të mos e nisa të udhëçi tani? Ata njerëz që iknin në kështu me vrap, mbase ka ndonjë arsye që unë nuk e di. Mori një push nga ato të hedhurat, u sigurua që ishte e mbushur. Trazoi barutin, pastaj strallin, pastaj zgjodhi një vezë më plot me fishek dhe vështroi prap nga të gjitha anët. Ishte fare vetëm në mes të asaj fushe, që aty pak më parë ishte plot me njerëz. Larg, shumë larg, shihte të ikurit që po fillonin të zhdukeshin prapa pemëve e që gjithnjë rendnin. Çudi për të çuditur, tha me vete, dhe duke si e ndërmend manovrën që përdori tetari një ditë më parë, shkoi e ul në mes të një fushë me grur. Nuk largohej, se dëshironte ta shihte edhe një herë Qilarxheshën dhe tetar Obrin, dy miqtë e tij më të mirë.